Faleminderit zoti Beqa, fjalën përpyetje e ka zoti Ali Beaj dhe më pas zoti Kollçaku. Okay. Për qenë sinqert, unë nuk kam ndonjë pyetje drejt për drejt për aktin. Sigurisht akti është marrëveshje atyre e përpiluar edhe nga ata të cilët ne japim paratë, europianët. Po me që jemi në parlament dhe me që jemi në komision të ligjeve, prisja në fakt që zoti Beqa diçka do duhet ta thoshte lidhur me pozicionin e tij. Më të roqin fakt edhe një shifër që relatoria tha, që këto janë fonde të cilat do nga Komisioni Europian, ja, Europa pra, do t'i jepen Shqipërisë. Madje 3.85 milion ishin për luftën kundër korrupsionit. Dhe ne duhet t'jemi serioz. Si shtet. Jo si qeveri. Si shtet, po them. Dhe ky është një dallim. Unë e kuptoj shumë mirë që është një zgjedhje e qeverisë, është një zgjedhje e kryeministit, është zgjedhje e Edi Ramës, që në krye të jetë zoti Beqa, si koordinator. Ta bëj të thjesht. Përfaqësuesi i shtetit shqiptar është zoti Beqa. Me europianët, i cili nuk është një figurë burokratike, figurë politike. Ka qenë deputet, ka qenë ministër, e tashmë është si zgjedhje politike e kryeministrit. Po ne këtu duhet kemi guximin që ca gjëra t'i themi e t'i shohim në mënyrë realiste. Përfaqësimi ynë me Europën është me zotin Beqa si figurë politike, se s'ka rëndësi personale, si figurë politike, i cili një herë humbi mandatin për ca shkelje ligjore me gjykatë kushtetuese. Zoti Ali Beaj. Po doni unë edhe. Zoti Ali Beaj. Jo, për procedurë ndërhyon. Jo, zoti Ali Beaj. Ju këtu jeni për aktin, zoti Beqa kush përfaqësues i qeverisë, është koordinatori kombëtar i IPS. Është person teknik. Nuk është person politik. Ju mund të keni, jo nuk mund ta çoni në fond sepse për procedurën e ndërpres fjalën. Kjo është një mundësi tani pse do të krijoni? Është një mundësi që sa ju hapet mikrofoni, që jepet zotërisë. Tini balt mbi njerëzit dhe të bëni gjithmonë gjyqtarin prokurorin. Ofendoni, personi është ftuar në cilësinë e përfaqësuesit të qeverisë këtu. Një për element. Të dhënë shpjegime në lidhje me aktin. Kështu që nëse keni një gjë me aktin, në rregull. Nëse jo, unë ja ndërpres fjalën dhe ka kërkuar zoti Kollçaku. Po, nëse keni pyetje për aktin, po. Pyetje. Nëse do të vazhdoni në kundërshtim rregullor, nuk do ja ndërpres fjalën. Jo se s'mund t'ju kthejmë përgjigje, po sepse nuk është e drejtë ta merrni komisionin peng, përdoreni foltoret politike dhe plenare për çdo gjë. Për çdo balë që keni të shirë t'hidhni. Këtu do të flasim për çështjen e rendit të ditës. A mund të vazhdoj? Në qoftë se do vazhdoni për rendin e ditës, dakord. Nëse do të vazhdoni me diskutimin që unë ju ndërprerva, do t'ja ndërpres fjalën sipas rregullores. Vazhdoni tani. Po nuk është as pak europiane kjo që do bësh, se ti mund ta bësh, Po pra, të zbatojmë rregullat dhe mbi të gjitha të zbatojmë atë që është morali europian. Dhe morali europian është fare i thjeshtë. Unë nuk hedh balt, jeni të sigurt ju, në aspektin personal. Ajo se çfarë unë sjell në vëmendjen e këtij komisioni, e këtij parlamenti është morali politik për ca çështje të cilat së paku personin në fjalë si në punës të shtetit po them, si në punës të shtetit. Ka pasur episode ligjore, penale. Zoti Ali Beaj, askush nuk ju jep ju drejtën të bëni moral në komision të ligjeve. Betejë politike, betejën e moralit, nuk jeni ju personi që mund ta bëni në këtë komision, bëjeni ku të doni. Betejën politike merrni ku doni dhe bëjeni jo në komision të ligjeve. Në komision të ligjeve unë nuk e jap komisionin peng ju dhe kohën e kolegëve që do bëni retorikën tuaj politike dhe për më tepër të shkelni dhe etikën sepse zoti Beqa, i nderuar në këtë komision, ka ardhur si përfaqësues i qeverisë për çështjen e rendit ditës. Dhe për këtë është këtu. Qëse ju me zotin Beqa keni probleme të tjera, që ju e gjykoni për morale të tjera, flitini në vend tjetër. Zoti Berdi, fjala për ju. A mundet? Jo, u kam ndërprer fjalën zoti Ali Beaj. Nuk është e hijshme kjo që po bën.
Kjo që bën nuk është ishme, as ajo që bëni ju, që shkelni rregulloren dhe merrni pen komision. Zoti Bardhi, do ta merrni fjalën? Të bën der. Tani unë e dhash vendimin sipas rregullores, unë ju kam ndërprer fjalën. Ju nuk e merrni dot më fjalën. Kaq, nuk bëhet më debat për këtë. Qëse doni të flisni për këtë çështje, përdorni mekanizmat e tjerë, në këtë komision jo. Zoti Bardhi, fjala për ju. Faleminderit. Unë e kuptoj marrveshja që po diskutojmë sot, marrveshja që po diskutojmë sot është shumë e rëndësishme, jo vetëm për faktin që e bëhet fjalë për një fond të konsiderueshëm krahasuar me IPA 2-shi që është pothuajse katër fish, por edhe për një stad të ri që futet vendi jon në mbështetje të proceseve të para antarësimit të plot në BE.